Mendoj që ka qenë një fushat ma intenzive në kuptimin e sasisë aktiviteteve edhe nga vendosja apo edhe nga subjektet e tjera. Nuk është shoqëru me tensione dhe me akuza dhe kundër akuzat të cilat shpeshar kanë ditë me qenë të pabaza, të pavërteta nga subjektet e tjera. Dhe mendoj që kemi ofru atë që ne kemi dashtë mi ofru, alternativen tonë qeverise, listën e tonë të kandidatëve, dhe në këtë kuptim mendoj që ne si subjekt politik kemi arritur qëllimin që për këtu ditë që janë shumë të shkurta sa i përket neve për me prezantu, kemi mujtë mi prejkë votus tonë, kemi mujtë mi paraqit para votusve tonë dhe me kuptu se që ka na po dojmë me bo për Kosovën dhe që ka na kemi në plan me realizu kur ne marim pushtet. A besoj që nëse ta kanë njerës në për Kosovë, pa identifiku për cilin subjekt janë, ata kanë kërkes për ndryshim këtë vend. Mendoj që nëse votohet vetë vendosja, është ndryshimi. Nëse votohen subjekte tjera, është përsëritja. Përsëritja në dy momente. Përsëritja në kuptimin që kanë qenë në pushtet, qoftë në pushtetin e fundit, qoftë në pushtetin e mëparshme, dhe përsëritja në kuptimin e një qeverisë. Pra, dallimet qeverisë me subjekteve politike nuk janë të mëdha. Ne jemi shumë vetëdijshëm që problemi i këtij vendi është PDK, jemi shumë vetëdijshëm që qeverisja PDK-s është dukshëm më e keq se të tjerëve, por nuk po shohim ndaj dallim shumë të madh mes qeverisjes së PDK-s dhe LDK-s. Dallimin më të madh që po shohim në qeverisje është dallimi mes qeverisjes së vetëvendosjes në Prishtinë dhe qeverisje të tjera. Pra mendoj që gjithë ata të cilët nuk dojnë përsëritje, por dojnë ndryshim, e ndryshimi është edhe ardhmja, e ndryshimi është edhe perspektiva, duhet ta votojmë vetëvendosje. Ne i kemi 15 vite qeverisje tjetër, qoftë LDK, qoftë PDK. Ajo qeverisje ka pru vendin këtu ku jemi, me papunësi shumë të lartë, varfëri, korrupcion, mos funksionalitet shtetit, paftësi, dhe kjo është një model që e kemi dëshmuar 15 vite. Dhe kemi një nisje të re, e cila dorën zemër është të shkurt, është 6 muaj, por qytetarët kanë mundësi me zgjedh, apo dojnë diçka që është 6 muaj, e që ka gjitha shenjat edhe veprimet e një qeverisje drejt, ndershme, zhvillimore, apo po dojnë votim për një qeverisje 15 vjeçare të subjekteve të ndryshme që e ka pru gjendjen këtu. Mendoj që gjithë ata që do ta përdorin racionalitetin e tyre do të votojnë për një qeverisje 6 muajore e cila është krejtësisht ndryshe, sesa për një qeverisje 15 vjeçare që jemi të bindur që është shumë e keq. Mendoj që nëse i kemi përcjell debatet politike në këtë fushat dhe para fushat, edhe nga analist, po edhe nga qytetarë, edhe nga prezantuesit tonë, Nisan është e vërtetë që e kanë pranuar të gjithë, që alternativa e vetëvendosjes është programi qeverisë më i detajuar, më i saktë dhe më i duhur. Edhe kundërshtarët na kanë pranuar këtë. Pra, jemi serioz në raport me programin. Sa i përket listës së vetëvendosjes, po ashtu në gjitha diskutimet publike që janë bërë, gjithë ata që i kanë përcjell kanë shumë me vërejt që edhe kundërshtarët tonë, edhe analistët që spajtohen me vetëvendosjen, kanë thënë që lista vetëvendosjes është lista më e mirë. Më e mirë në kuptimin që nuk ka njerëz të cilët janë të hetum ose janë duke hetu ose kanë vendime ndaj tyre, pra është listë e pastër, është listë me profesione të ndryshme dhe me vokacione të ndryshme, pra është e hapur si listë. Dhe në anën tjetër është listë me përgatitje shumë të larta profesionale të njerëzve që përfshihen të, dhe në të njëjtën kohë është listë që paraqet edhe energji. Pra ka njerëz shumë të ri, të cilët janë shkolluar jashtë dhe brenda, dhe që kanë energji me ndryshu këtë vend. Nuk jemi ne listë, si ta zëmë, lista LDK-s, ku mosha mesatare listës LDK-s ishte 52 vjeç. Mosha mesatare në Kosovë është 26, pra aja përfaqëson një plakje, ose kemi listën LDK-s që përfaqëson një grup njerëzve të korruptuar të cilët janë krimin organizuar. Pra, neve na bën gati për meqërisë, edhe jemi gati meqërisë, për shkak se kemi programin, për shkak se i kemi njerëz, edhe për shkak se Kosova ka nevojë. Për këtë arsye ne po them se tash me lëvizjen, për shkak se tash jo pse lëvizja ka nevojë meqërisë, po tash qytetarët e Kosovës kanë nevojë për një qeverisje tjetër. Mendoj që jemi subjekti vetëm që e kemi bën ndryshe angazhimin e njerëzve me vetëvendosje. Për shembull, ne kemi filluar më njëherë mas zgjedhjeve 2010-s. Pra, bashkimi i Ferit me vetëvendosjen në vitin 2011 është në kuadër të hapjes së vetëvendosjes dhe përfshirjes së njerëzve të cilët pajtohen me konceptin e vetëvendosjes. Pastaj kanë ardhur ndërkohë Ylli Hoxha, Shqipe Pantina dhe tash fundi kanë ardhur Avni Zogjani, Ilir Deda, Merita Mustafa e të tjerë shumë në vjetra vjetra. Pra, ardhjet e njerëzve në vetëvendosje kanë qenë të vazhdueshme, nuk kanë qenë veç para zgjedhjeve. Është intensifikuar para zgjedhjeve dhe mendoj që angazhimi i këtyre njerëzve, pra edhe
ish antarëve të ferit edhe të tjerëve, ka rezultuar i suksesshëm. Ka rezultuar i suksesshëm dy rrafshe, që ata pe përfaqësojnë më së miri konceptin e vetëvendosjes, që është gjëja më e rëndësishme. Pra nuk po vinë vetëvendosje për më qenë ndryshe, po vinë vetëvendosje për më u bë vetëvendosje dhe me përfaqësu konceptin e saj, nëse i dëgjoni sot fjalimet të Shpendit dhe të Dardanit, të Tyllit, të Shqipes dhe të tjerëve, i mundi me vrejt që ata përfaqësojnë vetëvendosjen pa sa përfaqësojnë. Dhe ky është lajmi i mirë, sepse ata nuk po vinin në organizatë për përfitu për veti, po vinin në organizatë të cilën po e zhvillojnë, po e rritin, po e thellojnë dhe po e përfaqësojnë në parimet që i ka. Ky është inkuadrim i mirë dhe normalisht që sa më shumë fytyra të njerëzve të cilët i bashkohen vetëvendosjes, do ta pasurojnë ato, do ta zgjerojnë ato, do ta zhvillojnë ato dhe vetëvendosja nuk është subjekt i individëve të caktuar. Vetëvendosja është subjekt të cilin mund ta përdorin gjithë ata, të cilët pajtohen me konceptin e saj politik dhe në këtë kuptim mendoj që angazhimi i njerëzve në vetëvendosje që kanë ndodhur këtu muajve të fundit e ka pasuruar dukshëm vetëvendosjen, e ka pasuruar dukshëm listën e saj dhe ja ka jep një fuqi të jashtëzakonshme në raport me elektoratin dhe partitë tjera. Mendoj që analistët në zgjedhje lokale janë ngutur dhe nuk e kanë kuptuar dallimin e madh që është mes zgjedhjeve lokale dhe nacionale. Tash nëse i përcjellni të njëjtit, kanë filluar me kuptuar këtë farpunë, për shkak se dallon thelbësisht vota për zgjedhje lokale dhe zgjedhje nacionale. Përveç kur është vot klienteliste dhe vjedhur, atë është njëjtë. Vjedhje zgjedhje lokale, vjedhje zgjedhje parlamentare është njëjtë, por të ne si subjekt politik kjo dallon. Mendoj që kanë ndryshuar shumë rrethana, përveç që vota dallon. Ne tash po qirisim Prishtinë, ne tash më e kemi ndërtu alternativën tonë qirisë, e kemi prezentuar, e kemi bënë një fushatë shumë fuqishme, dhe gjitha sondazhet që po bëhen në Kosovë, rezultati po ngushtohet. Ne kemi fillu në mars me 14% si subjekt, dhe kemi përfunduar në muajnë maj edhe qëshor, fundin e maj në fakt, kemi përfunduar me 19% në sondazhe. Pra rritja është e jashtëzakonshme e vetëvendosjes, për çdo javë vetëvendosja ka pasur rritje, dhe është arritur një rezultat ku në javën e fundit majit ne kemi qenë dallim me subjektin e parë vetëm 4%. Mos harrojmë që në Prishtinë kemi qenë dikon 19% dallim mes zotit Mustafa dhe Shpendit dhe atë rezultate kemi përmbysur për një muaj. Pra ne jemi të u bo përgatitjen që rezultatin e ngushtë me përmbys. Dje ka qenë një anketë, më mirë më thonë një sondazh se sa anketë, cila është publikuar ku është fol për preferencat e qytetarëve në raport me partitë politike, jo kanë do ta votojnë. Dhe në këtë sondazh ne kemi dalë subjekti që është më i preferuar për qytetarët e Republikës Kosovës sa i përket zgjidhjes së 100 problemeve që ata i kanë identifikuar. Pra, qytetarët janë shumicë që mendojnë që subjekti vetëvendosje është subjekti që mundet më së shumti mjaft zgjidhë problemet. Në momentin që këta qytetarë do ta marrin vesh që janë shumicë, atëherë vetëvendosja do të jetë subjekti i parë. Pra lufta jonë nuk është më me i bin njerëz që na kemi drejt, nuk është më me i bin që ne jemi subjekti më i mirë në krahasim me të tjerët. Lufta jonë për këtu pak ditë që kanë met, ose betejë ajo më mirë me thonë, është mjë tregu që ata e në shumicë. Ata që pëmenojnë që vetëvendosja e zgjidhë problemet, ata që pëmenojnë që në Kosovë ka nevojë për ndryshim, ata e në shumicë aktiv vendi. Po arritëm ne, si subjekt politik, që ditëve në vazhdem, me i binë që ne jemi shumicë, pra si qytetarë që dojmë ndryshimin, dhe ajo shumicë votoj për këtë ndryshim, ne do të jemi subjekti i parë. Ne jemi shumë optimist për shkak se çështash për ditë më shumë po lëviz opinioni, për ditë më shumë aktivitetet e vetëvendosjes janë gjithnjë më masive, optimizmi është gjithnjë më i madh, strukturat tona janë mobilizuar, kemi dikon mbi 8000 veta që janë aktiv sot në Kosovë të mobilizuar dhe në kuadër të kësaj ne po presim që do të kemi një ndryshim thelbësor në Kosovë, dhe ndryshimi thelbësor do të ndodhë që ne do të jemi subjekti i parë, i cili pastaj do të fillon bisedimet edhe për ta krijuar qeverinë e ardhshme dhe për qeverisur me vendin, sepse mendojmë që ka nevojë për një qeverisje të re në këtë vend. Po presim për qytetarët me ajo përgjegjësi neve. Vetëvendosja në asnjë moment politik kur nga qytetarët ju zhdon përgjegjësia, nuk i ka ikë asaj përgjegjësie. Na kanë japur përgjegjësinë me qenë opozitë, kemi qenë opozita më e mirë në vend, më konstruktive, më përmbajtësore dhe më e duhur. Na kanë japur përgjegjësinë me qeverisë me Prishtinën, po qeverisë me Prishtinën. Mos harrojnë, na kanë thonë s'mundem me fitu pa koalicion, kemi fitu pa koalicion. Na kanë thonë s'mundem me qeverisë pa koalicion, kemi qeverisë pa koalicion. Unë e di që s'është e njëjta forma funksionimit në nivel lokal dhe qendror. Ajo që unë po duam të thonë është që vetëvendosja është bogati me qeverisë. Dhe ne do të qeverisim në këto zgjedhje pas në zgjedhje. Pra ne jemi gati me qeverisë, ne po duam me qeverisë, për shkak se mendojmë që është e rëndësishme qeverisja e vetëvendosjes. Ajo që ne besojmë është që PDK-ja duhet të shkojë në opozitë. PDK-ja nuk duhet të qenë pjesë e qeverisjes, për shkak se ka qeverisë 7 vitet e fundit dhe ka qeverisë jashtëzakonisht keq. Jo se të tjerë kanë qeverisë më mirë, por këta jashtëzakonisht keq. Dhe në këtë kuptim, kur farë momentin, kur farë numri,
ne nuk mund bëjmë koalicion me PDK-n, për shkak se nuk mendojmë që duhet bëjmë, sepse mendojmë që ata duhet shkojnë atje dhe duhet në ndryshimi. Sa i përket të tjerëve, ne duhet ulëm të diskutojmë pozicionin tonë programor, po në fund, si që deni, besoj, vendimin përfundimtar për këtë vendoset nga antarësia vendosis. Ne kemi referendumin në branqën, dhe në momentin që fillojnë negociatat, dhe bim dhe akord për një draft me në njerën për subjekte politike, verdiktin e fundit do tjetë në referendumin e branqëm i cili mbahet në Kosovë dhe në krejtë Kosovën dhe votojnë krejtë antarë tonë. Nëse antarë tonë do të votojnë në draft të diskutimeve që e kemë pas, atëherë do tjetë koalicionin, nëse ata nuk e votojnë, nuk do tjetë. Kështu që unë nuk jam i thirën me tregu shumë se cili do tjetë koalicioni, po jam i thirën me thonë që ne po dojmë me qeverisë, ne jemi po gati me qeverisë, jemi përgatitur për qeverisje, dhe po besoj që qytetarët do të na japin përgjegjësinë dhe atë përgjegjësi ne do ta përdorim më së miri të mundshëm për interesin e tyre. PDK-ja duhet të shkojë në opozitë, vetëvendosja duhet me qeverisë, e për me qeverisë ne duhet me pas partner qeverisës. Normalisht janë të rëndësishme parimet, programi, besueshmëria, nuk do të qeverisim me secilin, nuk mund të qeverisim me secilin njerëz që ka qenë mbrenda këtyre partive, se mbrenda këtyre partive ka njerëz më të mirë dhe më të këqij. Por ajo që unë po them është që ne nuk i ikim përgjegjësisë. Nëse qytetarët na japin përgjegjësinë me qeverisë, ne nuk mundem të thonë që nuk kemi me qeverisë. Po ne do të qeverisim me këtë vend, do ta bëjmë ndryshimin, dhe ai ndryshim do të jetë shumë i vlefshëm për qytetarët e Republikës së Kosovës.